sa ishte gjallë nuk i mungante në festat e ditëlindjes. Por edhe tani, kur Adem Demaci nuk jeton më, gëzimi kujdeset ta shënoi 26 shkurtin, datën kur veprimtari çështjes kombëtare kishte ardhur në këtë botë. Njëjtë bërë edhe këtë të mërkur, kur e pastroi varrin e kushëririt në 84 vjetorin e lindjes së tij. E nga këtu e kujton festën e fundit me ish të burgosurin politik. Në 82 vjetorin e lindjes, jem kon familjart, edhe po të tha, faleminderit, për popullin du të me punue, me esë populli për para. Por në ditëlindjen e 84 të Demaqit pati organizime edhe në Bibliotekën Kombëtare të Prishtinës, këtu prezantuan 75 portrete të veprimtarit të çështjes kombëtare. Këto të fundit u grumbulluan nga shoqata e burgosurve politik. Do të mund të gjatë figurën emblematike të Adem Demaqit. Breza do të mësojnë nga figura e ti. Figura e ti duhet të prezentohet në historinë e letërsisë shqipe. Portretet e Demaqit erdhi ti shon nga afër edhe një ish bashkëpunëtor i ti, tani kryeministër i vendit. I falenderoj veçanë për njeriu pa të cilën rrugtimi im do të ishte i tonë. Në këngjarje u pa dhe Jakup Krasniqi, i cili në kohën kur ishte ushtrues detyre i presidentit të Kosovës, dekoroi Demaqin me titull Heroi i Gjallë. Pa këta njerëz që kanë marrë gjallë thagadonin e lirisë, natyrisht që nuk do të kishte zhvillime të suksesshme në fund shekullit 20. Kryeministri Kurti premtoi se në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit do të abotojnë të plotë tërë krijimtarinë e Demaqit.